Hello friends, welcome back in my channel. Jaku jemi tani në Qëshor dhe jaku pëfillojmë 1st June today. And ne kemi fillu me bo një vlog. Kur kam fillu me bo vlog? Është ora 13:12:59 minuta. Kështu që do t'ju tregoj, është koha shumë e keqe. Po fluturojnë këtu gjonat dhe tani më jemi vetëm në apartament. Nga Qëshori vido vetëm në apartament. Shiko se si është koha dhe po livritin gjonat këtu. Po frynë era vranët dhe unë nuk po di a me dol apo jo, si duket do gjona paska ndol ma ndej kështët, unë po di me tregu sa today it's my cousin's birthday. Okay, i jaku është edhe birthday, kështë që jaku e kom vendus që ta që shtët përin bukur shumë. Jashe ku i kemi vendus këtu kështët, new apartment, kështët, dhe fantastike përin tani kështët. Televizori ka ardhë këtu, dhe koridori këtu. Kështët që përdo me dalë din koridor. Okej, përdo alim në balkon, edhe me të vërtit është shumë ftaft. Kështët që disa gjona, shiko, mu s'kan rrët, qëka poshtë. Jo, shiko, kjo karo këtu dhe si duket duhet i forcojmë më ti për gjonat dhe për milion kështët. Shiko, qëtë është shumë keqë kështë që a këtë ja do të mund të dalim apo jo. Kafeterit posht dhe kështët. Okej, qëto të vendosë qëto, shiko qëto që shtët në këti apo duken nga këto. Po të dej unë e mora edhe një kështët dhe vendosa që aty përin e bukur shumë së bashku me qëto që shtët, qëto e kom vendosë që aty dhe kështët. Okej, që shtët e kom vendosë edhe një herë që këto e kemi marë për qëtushit edhe kështët bukur kafeterit posh po të kësa bukur që kë dekori qëtu e kom vendosën edhe nuk e ti sapi o pëlqen pak për summer dhe fantastike po të këtë shumë bukur shumë mirë. Që ka babaj im e i pikisht e blirë këto Spider-Manin si ka se saj bukur, saj mirë djali të vlotët se dhe e ka birthday today edhe laj shumë e pëlqen Spider-Manin dhe shiko se sa bukur ja ka kombinu me këto edhe me këtë Spider-Man tjetër këto të cilët do të reguloj kështët dhe duket ma bukur. Shiko dhe kjo dhe ma tjetër këto. Shiko i ka të gjitha me Spider-Man edhe bluzën e ka. Shiko se si e kam regulu këtu tek dira, te dira e hyrjes këtu dhe minjarë si t'in, kjo është e këpucave. Unë e vendosa këto atë gjelbërt dhe i vendosa pjatat këtu të cilat i patabli dhe me këtu lampa dhe fantastike edhe me këto këtu të cilat pëjlujmë qilësat më bukur dhe po duke fantastike. Okej, që atje e kom regulu bukur shumë dhe mirë shumë që ato duhet për me këthy qenina dhe që të dyja duhet mi largu dhe të shohem se si të tjabëm që shtët e kom vendosë dhe bukur për duke. Kurse ja ku jemi tek dhoba ime dhe për si vjetë për this year e kom vendosë ta për Qëshor, për June dhe shiko se sa bukur të barë dhe të zezë. Ja ku është hello June dhe bukur për duke të fantastika dhe dritarja këtu shiko se që është një fantasti pami e bukur shiko të ashti dhe të më është hapë kështët si dhe njëtë si kjo edhe kjo kështët shabë bukur fantastike mirë dhe
bukurporin që të dyja edhe ajo atje dhe shiko ku ka ardhë edhe shtroti këtë tjetër i vllaut tim dhe jam bu tani dy shtrota se që të duna me vendos një tepi e që të duna me largu për me rujt për dhomë si bëzvons edhe këtë tjetër në kështët dhe këtu është njët nuk po di a me bu ndo një change këtu apo me lonë kështët është që është që shtët i kompli këtu du të bli halo dhe kështët. Dhe që to mi dhomën ti me qështët e kom bërreq, e kom bërregullu dhe shiko se sa bukur është bërë këto. Kjo pra është edhe tëra saj përket edhe kësaj video, gjithë ju që i pëlqeni videot e mija, bëni like edhe bëni subscribe për mi po të gjitha videot e mija në kanalën tim në Alexander Ermansen. Këtu e jënë tani videot dhe vlogot e qëshurit dhe të shohim se qa du t'i tregojmë për qëshurit.